Ki Hasan al-Basri e ka folë një fjalimit të cilën nga sante po fillojmë dersin ton. E thonë ju zënë u midadu lë ulema i bidima i shuhada, fa ju rëgjih midadu lë ulema ala dima i shuhada, jo me lë kjame, është fjala për ditën e kjametit. Një natë e cekëm hadisin, këtë hadis e cekëm, mirë po përshka këtë kohës në ngusht ka një natë do punësën për i plotësojmë, për ju lomë natën qëtër mu plotësu mu bëta manë. Tha Allahu Gjelle Gjelaluhu i matë ditën e kiametit në gjirën e shkrimtarve edhe gjakin e shuhedave. I matë në pesh. Kush venë maran? A në gjira shë kanë shkrujt djetarë, a gjaki i shuhedave, kush venë maran? Njoni a kanë djetarë, ka shkrujt libra, njoni ka vdek shëhit, ka derë gjak, a boja e këti, në gjira e këti venë maran, a gjak i shahidit. A thonë Hasan al-Basri, në gjira e ulemave nesër ven maran se gjak i shuhedave. Në të rezi, në peshën, peshojën Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanu. Qka të dashme në thonë? Se në gjira paguhet nesër ma shtrejnë se gjak i shahidit. Nderohet prej onës Allahu Gjelle Gjelaluhu ma shumë se gjak i shahidit.